Ky është momenti kur autori i grabitjes së një farmacie mbrëmjen e së martës largohet nga vendngjarja. I qetë dhe i pashqetsuar nga askush, ikën në drejtim të errësirës në rrugën Bardhok Biba në Tiranë. Në nënkërcënimin e armës, e cila dyshohet të jetë lodër, mori lekët e xhiros ditore dhe u largua. Grabitja ndodhi rreth orës 20:15 minuta, ndërsa mundi të siguronte 170.000 lekë të vjetra, para të cilat ju dhan nga farmacistja brenda pak sekondave në nënkërcënimin e armës. Policia ka dyshime të forta se edhe në këtë rast kemi të bëjmë me të njëjtin autor, i cili grabiti një tjetër farmaci në bulevardin Jean d'Arc në datën 21 janar dhe dy ditë më vonë njërin prej filialeve të Credo Pikal në rrugën Bardhyl, po në kryeqytet. Pavarësisht identifikimit nga autoritetet, lokalizimi 21-vjeçarit Kristi Qinari nuk është bërë akoma, pavarësisht se në disa zonat të Tiranës tashmë prej ditësh janë ngritur pika kontrolli nga policia. Kristi Qinari, autori i dyshuar i disa grabitjeve radhazi në Tiranë, reklamon jetën e tij në rrjetet sociale. Ai poston foto të parave, armëve e makinave luksoze. Këto të fundit nuk janë në pronësi të tij, por kjo nuk e ka ndaluar të hedhë dhe të pozojë pranë makinave të shtrenjta. Report TV ka siguruar ndërkohë edhe një foto të momenteve kur 21-vjeçari hyn në filialin e Credo Pikal, nga ku doli me vjedhjen e një shume të majme parash, i veshur i gjithë me të zeza, me kapuç dhe mask anti-Covid. Qinari kërcënoi në mes të ditës punonjësit, mori parat dhe u zhduk.